Do të flasim në të momente për të gjitha problematikat e ngritura nga institucioni i avokatit të popullit. Me mua në studio është Ilir Totozani. Mirëserdhet në studio. Mirëse u gjeta, faleminderit për ftesën. Lutem. Zoti Totozani, dua të ndalemi fillimisht në dy konferencat e fundit që ju keni qenë pjesë në Merida të Meksikës dhe në Quebec të Kanadas. Çfarë janë këto konferenca dhe çfarë të reja kanë sjell këtë vit? Faleminderit për këtë pyetje. Në fakt janë dy konferenca që ndoqën njëra tjetrën nga dy organizata të ndryshme. Në Meridat Meksikës u zhvillua konferenca e Komitetit Ndërkombëtar të Koordinimit të Institucioneve Drejtave të Njeriut, ku Avokati i Popullit është një nga 16 antarët e bordit drejtues të kësaj organizate. Kjo është një organizatë që punon në lidhur ngushtë me Kombet e Bashkuara dhe ka një rol të rëndësishëm në përgatitjen e ombudsmanëve në realizimin e standardeve të tyre dhe në fund fare është organizata që vlerëson statusin e çdo ombudsmani apo institucioni i drejtave të njeriut në Kombet e Bashkuara. Statusi A, B, normalisht institucioni i avokatit të popullit është një status A, ndërsa nga kjo organizatë do thotë është pjesëmarrës i vazhdueshëm dhe efektiv në Këshillin e Mbrojtjes së Drejtave të Njeriut. Konferenca e Meridës ishte një konferencë e cila ju dedikua pikërisht agendës së re të Kombeve të Bashkuara, objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm. Ju e dini që OKB-ja nga viti 2015 pas objektivave të zhvillimit mijëvjeçarit, nga 2015-a 2030-ën ka një agendë të re, një agendë sikur më parë të ndarë me qytetarët, bile edhe me qytetarët shqiptarë nëpërmjet një sondazhi Bota që ti do ose Bota që duam, ku u kërkua informacion themi nga qytetarët shqiptarë 3600-3700, dhe ideja e këtyre objektive në kupton që cilat do t'jenë këto si të shpiketat apo orientimet mbi cilat do të punojnë shtetet gjatë kësaj periudhe 2015-2030. Dhe gjithë konferenca e Meridës bazohej në një pikë të caktuar, cili do t'jetë roli ombudsmanit në zbatimin e këtyre objektivave. E rëndësishme është theksohet që qytetarë shqiptarë janë shprehur për këto objektiva, duke vendosur në bazë të këtij sondazhi në vend të parë sistemin shëndetësor, në vend të dytë sistemin arsimor, në vend të tretë punësimin dhe vend të katërt mirëqeverisjen. Janë të gjithë katër fusha të ombudsmanit. Kjo që e për konferencën e parë, ndërsa për konferencën e dytë në Quebec ishte kongresi vjetor, biles njërë në dy vjet, i madh i organizatës së ombudsmanëve dhe mediatorëve frankofon, ku morën pjesë 44 ombudsman nga e gjithë bota frankofone, u rizgjodha antari bordit drejtues të kësaj organizate, dhe gjithashtu ka një lajm tjetër pozitiv, u pranua avokati popullit i Kosovës si antar me drejtat plota në këtë organizatë rëndësishme të ombudsmanëve në nivel global, sepse sikur se dini, bota frankofone përfshin të gjitha kontinentet. Në fjallën tuaj, gjithë kësaj konference, keni deklaruar se roli ombudsmanit në vendet me demokraci ende të pak konsoliduar është një sfide madhe. Qfar i referojni dhe? Natyrisht është një sfide madhe, sepse dhe të thënë që vendet tradicion ka një karakteristik të veçanë, dhe në jam munduar t'ja u shpjegoj në fjallimin që mbajta pjesëmarrësve aty. Temat në fakt të diskutimit ishin në dy grupe, dy panele të mëdha. Paneli parë ishte vështirësit e ombudsmanit në rastet e krizave qeverisese ose problemeve me qeverin. Ndërsa paneli dytë është roli ombudsmanit në demokracit e konsoliduara. Në demokracit në tranzicion, sfidat e ombudsmanit janë të ndryshme nga ato të një demokracie të konsoliduar dhe konsiston pikërisht në faktin që ombudsmanët duhet të punojnë në kushtet kur ka një paradoks në këto vënde. E njëra anë kemi një kuadër ligjor shumë të zhvilluar, demokratik, të ndërtuar bashkë me partnerët ta ndërkomtar, nga nga tjetër kemi një kulturë demokratike e cila për fatë të keqë është ende në filesat e saj dhe do të duhem vite e vite për të punë. Ombudsmani punon midis këtyre dy elemente, pra nga njëra anë kërkon që të respektohen këto ligje demokratike, për nga nga tjetër partnerët ose situatë administrata publike me cilën komunikon dhe bashkëpunon në ombudsmani në lidhje me shkelje drejtave të njeriut, një gjithmon i zbatojnë të ligje në mënyrën e duhur, pikërisht për shkak të një situatë, themi, kulturore, demokratike të mangët.
Në këto kushte detyrat tona janë dy fishe. Nga njëra anë duhet të zgjidhim problemet konkrete që kanë qytetarët me administratën publike dhe nga ana tjetër duhet punojmë në promovimin e një kulture demokratike. Sigurisht se e thashë është një rrugë e gjatë për të ndjekur. Natyrisht këto janë konferenca të cilat ne zhvillojmë her pas here, bëjmë pjesë në logjikën dhe punën e përbashkët që bëjmë si ombudsman në të gjithë botën, pa në institucioneve të drejtave të njerëzit, duke ndarë me njëri tjetrin përvojat nga më të ndryshmet. Natyrisht përvoja shqiptare ndryshon nga përvoja e një vendi tjetër siç është Belgjika, por megjithatë sfidat janë pak a shumë të ngjashme, por jo nga natyra e tyre. Interesante gjatë këtyre dy konferencave ka qenë dhe vendet ku zhvilluan ato, vendet të cilat me të drejtën kisha qenë për herë të parë dhe aty u tregua vërtet një lloj solidariteti i madh, sidomos në Meksik, që ishte një surprizë për mua. Aty kam parë një sër elementesh të cilët për fat keq ne shqiptarët nuk i njohim ende, por që atje ishin shumë zhvilluar. Siç jetë për shembull infrastruktura për aftësinë e kufizuar. Mund t'ju them që jam ndodhur përballë një fakti vërtet do i diku shokues për mua, se nuk e prisja, që i gjithë aeroporti i Meksikos ishte pothuajse i punësuar nga persona me aftësi të kufizuar. E pra ne jemi sot në Shqipëri në një përpjekje të vazhdueshme për punësimin e këtyre personave dhe ende nuk arrim dot rezultate. Jemi në përpjekje të vazhdueshme për rregullimin e infrastrukturës së përputhshmërisë aftësisë kufizuar në institucione, në rrugë, në infrastrukturë, kudo. Si janë marrëdhëniet mes këtyre dy vendeve në këtë raport? Meksika ishte shumë përpara në raport me Shqipërinë dhe duhet të thënë që atje pata mundësi të takoja ombudsmanin e Meksikës, pata mundësi të takoja ombudsmanin e Jukatanit, që ishte vendi kryeqytetit i cilit është Merida dhe që është vendi ku organizuar takimi. Duhet bëjë një ndërhyrje këtu, dhe gjej rasti që jam dhe në televizionin tuaj, për t'ju thënë që do të doja të falenderoja publikisht edhe konsullin e nderit të Meksikës në Republikën e Shqipërisë, zotin Yllin Droqi, që njëkohësisht është administratori juaj, sepse vërtet ka ditur jo vetëm të ndihmoi dhe të na këshilloi gjatë aktivitetit që ne zhvilluam atje, para këtij aktiviteti, pajisë bashkë me gjithë stafin e tij, na krijuan një panoramë të qartë me këshillat e tyre, me orientimet e tyre të këtij shteti të ri dhe mënyrën dhe thjesht e lehtësoi mjaft vizitën që ne bëm atje. Por jo vetëm kaq, por kuptova që ky konsul prezanton me nder dhe një vend i cili vërtet më ka bërë një përshtypje të jashtëzakonshme. Kjo që ju thash në lidhje me aftësinë e kufizuar ishte një nga surprizat e para. Një surprizë e dytë që serioziteti i zhvillimit të takimit ishte një takim në rang botëror dhe u përfshin autoritetet më të larta të shtetit meksikan, gjë që tregonte që vlerësimi ndaj institucioneve të ombudsmanit ishte unë nuk e njihja Meksikën, por deri diku i papritshëm nga ana ime, nga qeveria e Meksikës, nga institucionet e Meksikës dhe jo vetëm ombudsmanit në nivel kombëtar, por edhe ombudsmanit në nivel lokal, siç ishte rasti ombudsmanit të shtetit të Jukatanit, që ishte vërtet gjithashtu një surprizë. Gjatë kësaj konference patëm rastin të takoheshim, të bisedonim edhe me funksionarë të lartë shtetëror, siç ishte zëvendës sekretari i Ministrisë së Brendshme për Drejtat e Njeriut, gjithashtu dhe një sekretar tjetër i rëndësishëm, tek të cilët dukej që çështja e drejtave të njeriut nuk i kisha dëgjuar ndonjëherë që në Ministrinë e Brendshme të një vendi të kishte edhe një sekretar për drejtat e njeriut, dhe ky ishte një tjetër mësim i rëndësishëm që ne morëm, në rast që ndoshta mundet të ndiqet edhe në Shqipëri, ku çdo administratë publike, çdo ministri të ketë njerëzit e duhur që merren me drejtat e njeriut, por pam gjithashtu edhe një ndjenjë të rëndësishme vetë përgjegjësie, sidomos më kujtohet një fjalimi zëvendës sekretarit të Ministrisë Brendshme për drejtat e njeriut, i cili garantoi të gjithë të pranishmit për një hetim të plotë që shteti i Meksikës do të zhvillonte ndaj një ngjarje të rëndë që kishte ndodhur me humbin e jetës së rreth 40 studentëve një vit më parë në mos gaboj në shtetin e Guerreros, që ishte një problem që dukej që në mënyrë shumë njerëzore dhe shumë përgjegjëse
autoritetet shtetërore në mënyrë të veçantë të ombudsmanit, por edhe këta funksionarët të Ministrisë së Brendshme. Është një ngjarje në fakt mister ende pa zbuluar se çfarë ka ndodhur. Ende pa zbuluar, por ajo që i dukej është. Por që ka marrë angazhimin e gjithë autoriteteve meksikane. Ka marrë angazhimin. Presidenti ka bërë thirrje që kjo ngjarje duhet hetohet. Duhet hetohet. Dhe pikërisht atë e tha në sy të gjithë pranishmëve, sekretari i Ministrisë së Brendshme, dhe tregon një hapje në mentalitet dhe në të kuptuarin e drejt të gjitha detyrimeve ndërkombëtare që ka një shtet. Duhet të thënë që vërtet ka qenë një surprizë në të gjitha aspektet, disa gjëra që ne mendonim se unë mendoja pak që do të ishin vetëm pjesë e Evropës apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës apo e Kanadas, por pash vërtet një shtet i cili vërtet ka bërë hapa të rëndësishëm dhe që gjithashtu vurare që jo vurare, por konstatova me shumë kënaqësi, e kam ditur më përpara, por kësaj radhe e ndjeva me kurizin tim, që ka një konsul nderi që vërtet punon e nderon vendin që përfaqëson. Kthehemi tek problemet që kemi në vendin tonë. Ligji i dosjeve, një çështje shumë delikate, ju para ca ditësh keni bërë dy rekomandime institucioneve shqiptare, cilat janë këto rekomandime dhe a mendoni se nuk është se është pak vonë për hapjen e dosjeve? Mendoni se duhet të ishte bërë më herët? Natyrisht që të gjithë ekspertët ndërkombëtar me të cilët konsultohemi ne, mendojnë që çështja e hapjes dosjeve, ose asaj që në përgjithësi quhet drejtësia e tranzicionit ose drejtësia shoqërore, duhen bërë mundësisht që në vitin e parë të kthesës historike, pra ku ndryshon një regjim nga regjim autoritar në një regjim me tendencë demokratike. Për fat të keq, për arsye të nga më të ndryshmet, Shqipëria ka vonuar në këtë proces. Por ky është një proces i cili duhet bërë pavarësisht nga vonesa. Dhe më vjen mirë që qeveria shqiptare e ka pranuar rekomandimin para një viti gjysmë të avokatit të popullit për ligjin e hapjes së dosjeve, sepse ky është një proces i cili duhet të bëjë në të mundur që në një farë të vendoset një drejtësi ndaj viktimave e para. Së dyti, ka nevojë që qytetarët shqiptar ta njohin të vërtetën e regjimit të kaluar. Fakt, kujt do t'i shërbente më shumë? Pushtetit apo individit? Kjo do t'i shërbente të gjithëve. Kjo do t'i shërbente qytetarit. Qytetarit viktim të asaj periude, por edhe qytetarve tjerë që në një farë mënyrë ndoshta s'kan provuar burgun. Kjo do t'i shërbente të rinjve tanë, në mënyrë që ta njohin të kaluarën më mirë. Kjo do t'i shërbente në radhë të parë demokracisë shqiptare, sepse do të bënte të mundur sigurimin e forcisë dhe konsolidimit dhe pandryshueshmërisë së sistemit demokratik në Shqipëri. Pak a shumë këto janë elementet e drejtësisë tranzicionale. Por ajo që kemi propozuar ne është tashmë përtej ligjit hapjes së dosjeve. Ne kemi propozuar dy rekomandime që kanë të bëjnë me lustracionin, pra me një hap më tej. Pas hapjes së dosjeve do duhet që procesi më pasëm të bazohet pra ti një proces lustracioni. Dhe për t'ja bërë më të thjeshtë institucioneve tjera shtetërore, kemi vendosur që këtë gjë të nisë me avokatin e popullit. Natyrisht nuk jemi ne që ndryshojmë ligjin e avokatit të popullit, ndryshojmë parlament, por ne kemi kërkuar parlamentit që ta bëj këtë ndryshim sa më parë në mënyrë që vetë institucioni i avokatit të popullit të shërbejë më pas si shembull për ligjit për institucionet e tjera. Ajo që ka është e re në propozimin tonë, se është folur gjithmonë për lustracionin, është që ekspertët tanë kanë punuar dhe kanë arritur të gjejnë një formulë të tillë e cila është në përputhje qoftë me orientimet e Komisionit të Venecias, qoftë me orientimet e vendimarrjes së me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese, sepse ju e dini që ka pasur një vendimarrje ndërkohë. Pra ne kërkojmë që të mos kemi një ligj të veçantë i cili të mund të konfondohet ose të bjerë ndesh me ligje më të rëndësishme se ai me 35-at apo me kushtetutën, por të ketë një ndryshim horizontal në kuadrin ligjor shqiptar, në lidhje me ligjet e administratës publike, ligjin e avokatit popullit, ligjin e prokurorisë, ligjin për KLD-n, ligjet për që rregullojnë problemet e zgjedhjeve në Shqipëri, ligjet e dekoratave, titujve, gjithë këto akte ligjore, por të mos ndryshohet nga një ligj, por horizontalisht se cili prej këtyre ligjeve të ndryshohet. Dhe një element tjetër i ri është që koincidon me një proces të rëndësishëm ku është futur Shqipëria, që është ai dekriminalizimit dhe reforma në drejtësi. Që ju keni sugjeruar që të lustracioni të ecë bashkërisht edhe me këto dy reforma? Të ecë bashkërisht, sepse lustracioni nuk kërkon një ndryshim kush e di se çfarë të kuadrit ligjor.
ne kemi shpjeguar qartë që kërkohen ndryshime të pjesme në mënyrat e rekrutimit apo dhe të mbylljes mandatit në ligjet, sikur se tham, në një numër ligjesh të prerë horizontalisht, pra pa e ndryshuar një të tërë. Zotë Zezani, faleminderit që ishit në studio. Faleminderit dhe ju.